u bë disa orë luftë jashtë manastirit. Dhe ata pretenduan se gjëja u tërhoqën, por me armatimin që kishin ata, në krahasim armatimin që kishte policia e Kosovës, ata nuk mund të tërhiqeshin. Pra ishte strategji, strategjia ishte peng të gjitha ata që ishin brenda në manastir. Futu, jo, strategjia ishte që duke futur në manastir, policia e Kosovës në këtë çështën emocionale, pra pasi më bën 2 orë luftë, të ndërhynte në manastir, të ndërhynte në manastir. Manastirin, dhe në momentin që do të ndiste manastirin, të gjithë ata që ishin në manastir muj, do t'i ekzekutonte vet Serbia dhe do thoshte që urdhot ç'a bëri policia. Në rast se do bënte, do kishim një sulm. Pra, i cili do konsideroj edhe sulm fetar, sepse muslimanët po godasin një objekt fetar ortodoks. Dhe kështu do fillonte një seri veprimesh të tjera ndërkombëtare, të cilat do shkonin deri në çnjohje të Kosovës nga ato vende ortodokse, kryesisht të Evropës. Pra, do të kishte krijuar një bllokadë diplomatike totale e Kosovës, e parë. Por, siç thash, maturia e policisë së Kosovës, sonë, sepse prej vitit 2004, kur ka ndodhur problemet përplasjet në Kosovë, KFOR-i ka marrë vendim dhe ka njoftuar që të gjitha manastiret, pra të gjitha këto manastiret, kisha, të gjitha ruhen nga KFOR-i dhe nuk ka të drejtë të hynë ato as policia e Kosovës, edhe as kusht tjetër pa leje dhe pa prezencën e KFOR-it. Prandaj në momentin që ata u futën atje, policia kontaktoi KFOR-in dhe gjithçka pastaj vazhdoi në bashkëpunim me KFOR-in, e cila solli atë situatë. Pra i dështoi totalisht dhe në rast se do ndërhyej, në rast se policia do ndërhyej, atëherë çfarë do bënte? Do të binte pjesën tjetër se duhet kemi një parasysh. Vetëm një pjesë e vogël e serbëve të veriut të Kosovës i bashkangjiten këtyre veprimeve. Ne kemi një pjesë tjetër të madhe të serbëve që jetojnë në pjesën lindore të Kosovës. Ata nuk ka probleme të tilla, as kanë bllokime rrugësh, as kanë probleme të tjera me qeverinë e Kosovës ose me policinë e Kosovës, por në rast se kjo do ndodhte, atëherë edhe ata do t'i ngrinte dhe do t'i bënte blok dhe kështu do krijonte idenë se në Kosovë ka një kryengritje të armatosur të serbëve, gjë që dështoi totalisht. Prandaj them që ishte totalisht e shtetit serb. Tashmë nuk e ka Leverdi ta bëj këtë, sepse po ta bëj këtë, i duhet të dorëzoj pushtetin tek opozita. Por kjo nuk përjashton që